Sot është dita Europiane e logopedis, edhe në studio kemi dy logopede, kemi Mirgena Prenici dhe Dete Prenici. Mirë mëngjesi edhe mirë se erdhe sot në Hashtag Gjesi, knacit ju kemi sot. Mirë mëngjes, faleminderit për ftesën. Atëherë, ne veç e thamë, sot është dita Europiane në fakt e logopedis, edhe jeni të dyja profesionistët të kësaj fushë. Doja tani si ja kështu. Po futemi direkt në tema, pavarësisht që përjashtuar këto raportin tuaj mes qeni motra dhe të dyja e bashkëndanin të njëjtin profesion, mirë po të kjo pjesë do ndalemi pak më vonë, cilat janë shenjat e para, ose kur duhet prindi, më saktësisht, sigurisht që logopedia është ndoshta fushë e gjerë, edhe pse jo edhe të rriturit merren përgjithësi me komunikimin, mirë po ajo çka jemi mësuar më shpesh është kur përmendin logopedin, e na shkon mendja më njëherë tek fëmijët, prindërit të cilët kanë problematikat me fëmijët e tyre, qoftë në të ngecur, në të folur, qoftë në vonim me shumë çka tjetër. Tek vonesat në të folur vrehen qyshera, do me thonë mundemi me vrejt në vitin e 2 të jetës së fëmijës, në qoftë se fëmija tashmë nuk i ka për afërsisht 50 fjallë, në qoftë se nuk lidh fjallit të shkurta, për shembull mami ama ujin, ose fjallit të ngjashme, nuk ka fjallë të shkurta të cilat i përdor, dhe fjallet që i përdor nuk janë me kuptim, por janë përsëritje të fjallëve të cilat ai nuk ja di kuptimin, atëherë vrehet që fëmia ka filluar të ketë vonesë në të folur. Mandej vrehen edhe në vitin e 3 që fëmia për afërsisht duhet të ketë deri në 300 fjallë në fjalorin e tij, mandej nuk thur fjalime të gjata, nuk ka komunikim me të tjerët, refuzon të veprime me të tjerët e kështu me radhë, atëherë ka shenjat e hershme të vonesave vrehen qysh në moshat e hershme, moshën 2 vjet e kështu me radhë. Domethënë është fare lehtë për një profesionisti të vrehet vonesa në të folur. Prandaj është e rëndësishme që në momentin që prindi dyshon që fëmia mund të ketë vonesë në të folur ose ndonjë problematik tjetër me të folurin, të dërgohet te një profesionist i fushës dhe të vrehet saktë se çfarë çrregullimi ka fëmia. Pra këto janë shenjat e para të cilët edhe prindrit mund t'i shohin tek një fëmijë dhe të drejtohen tek profesionistët pastaj apo? Po, patjetër. Këto janë shenjat e para. Domethënë në momentin që fëmia refuzon të flasë me të tjerët, të ndërveprojë me të tjerët dhe mandej fjalori i tij është shumë i kufizuar, ka pak fjalë ose nuk ka fare fjalë, atëherë duhet të dërgohet tek një logoped, sepse sa më herët që dërgohet tek logopedi është më mirë dhe presim më shumë rezultate që ai fëmijë të ketë në të ardhmen, qoftë nga trajtimi, qoftë nga puna e cila bëhet në shtëpi, e cila mandej ka një rol shumë të madh në përparimin e atij fëmije. Dete duhet të ndalem pak të te, kur flasim për logopedin, ose për ngecje, ose vonesa në të folur, a është alarm për diçka, për ndonjë smundje, apo thjesht është një vonesë e zakonshme, është e natyrshme, apo duhet vërtet shqetësohemi për këtë? Çdo herë dallohet prej diagnozës në diagnozë. Ka raste kur fëmia vetë mundet me arrit ato aftësi të cilat parashihen me atë moshë kronologjike, me kalimin e kohës, pa nevojën e terapive të ndryshme, por në raste të veçanta, siç e përmendi edhe Mirgena, duhet të fillojmë me terapi për arsye se është mënyra vetme se si fëmijët mundet me arrit ato aftësi të cilat vetë se pritën në atë moshë që fëmia ka në atë moshën kalendarike. A ka keq kuptime prej prindve, siç e tha edhe Fortesa, që ndoshta mendojnë që është një sëmundje deri të vinë tek diagnoza, kur vinë ndoshta për herë të parë, çush janë përshtypjet e tyre që sa ndoshta janë të njoftuar dhe të informuar rreth kësaj? Po, shqetësimi prindëve është diçka e cila nuk mundet me u anashkalu për arsye se janë vazhdueshëm të shqetësuar për zhvillimin e fëmijëve të tyre, që është shumë e kuptueshme, por për niveli se sa janë të njoftuar për logopedin dhe rëndësinë e logopedisë, mund të thënë që nuk është mjaftueshëm në nivelin e pranueshëm, nëse mund të më thonë, për arsye se ka shumë hapësirë për edukim të prindve dhe të mosës së gjerë për logopedin. Ka raste të ndryshme kur prind vinë me dyshime të ndryshme, se fëmia mundet me pas çrregullimin e autizmit ose mundet me pas çrregullime të tjera, por mundet me rezultu me ndonjë diagnozë tjetër logopedike, mundet me qenë vonesë zhvillimore, vonesë gjuhësore, mundet me qenë diagnoza të ndryshme, por jo çdo herë, por ka edhe prind të cilët janë shumë të informuar, janë shumë të informuar mbi diagnozat e ndryshme dhe vetë se vinë edhe ta mbështesin diagnozën të cilën ti vetë se po i duke diskutuar për to, e thonë po jam informuar nëse fëmia jem e ka këtë vështirësi, po përndryshe ka shumë hapësirë për edukim të prindve mbi logopedinë. Si do të vetë edukimi sipas juve, me qenë se jeni profesionistë të fushës, si mendoni që do të filloj të bëhet edhe edukimi prindve që ndoshta t'i vrejnë këto shenjat e para të cilat vetë se i tham këtu në studio?
duke ju falenderu juve gazetarëve që ngritni tema të tilla dhe thirrni profesionistë të fushës, është një tik me shtu në listë të edukimit të masës. Mirë po përveç kësaj do t'ishte udhës që logopedët të shkonin në për shkolla, në për qerdhe, të mblidheshin prindrit dhe të diskutonin për logopedin, për rëndësinë e ndërhyrjes së hershme, edhe për të gjitha elementet e çrregullimeve të cilat shfaqen në të ardhmen. Domethënë përveç marketingu digital edhe përveç dëgjësimit të masës përmes marketingut edhe televizioneve, është shumë e rëndësishme që të bëhet edhe ndërgjegjësimi i masës, edhe të bëheshin tryeza ku do të dëgjoheshin hallet e prindërve, ku do të flitej më qartë dhe më hapur për problemet, edhe mandej të shihej si diçka normale, sepse në vendin ton ende ekziston stigma për problemet në të folur, ende ekzistojnë paragjykimet për njerëzit që kanë probleme në të folur dhe do duhet që për këto gjëra të flitej hapur, edhe mandej mendoj që shumë prindër do të merrin hapin për të shkuar te logopedi për të pranuar një diagnozë caktuar në rast se fëmia veç e ka një diagnozë caktuar, sepse jo çdo herë që fëmia shkon te logopedi patjetër do të dalë me një diagnozë. Kështu që duke u fol hapur për këto gjëra, duke u rritë ndërgjegjësimi i masës, edhe mandej shumë raste do të trajtoheshin me më shumë sukses, sepse lajmërimi të logopedi dhe do të shkonin te logopedi shumë herë dhe mandej do të kishin më shumë sukses. Kur flasim për logopedin, është diçka e trashëguar apo varësisht nga çrregullimi, domethënë varësisht për cilin çrregullim po flasim, atëherë edhe e dim se cil faktor kanë mundur me ndikuar që fëmia të ketë atë çrregullim. Mirë po ende ka çrregullime të cilët nuk ju dihet, janë çrregullime idiopatike si quhen në shëndetësi, janë çrregullime të cilët nuk u dihet shkaku. Kemi rastin e fundit, rastin e çrregullimit të autizmit, i cili në shumicën e rasteve prek pjesën e të folurit. Te ky çrregullim ende shkencëtarisht nuk dihet se cili është shkaktari që po e shkakton, edhe mandej ne vetëm e dim se si ta trajtojmë, mirë po nuk e dim çka po e shkakton. Për këtë arsye, varësisht prej çrregullimit për cilët po flasim, mundemi e dim edhe çrregullim, por në përgjithësi zakonisht mundet me qenë faktor gjenetik, faktor ambiental, mundet me qenë probleme të dëgjimit të cilat mandej çojnë në probleme në të folur, mundet me qenë faktor neurologjik, e faktor të ndryshëm, të cilët faktor emocional, mos harrojmë i cek, të cilat mundet me ndiku qoftë në rrjedhshmërinë e të folurit, qoftë në mutizëm selektiv, një diagnozë tjetër ose në çfarëdo çrregullimi tjetër, varësisht prej çrregullimit është edhe faktori mandej. A ndodh këtu që kur flasim për faktorët ambientale ose për cil do faktor tjerë me ndiku edhe teknologjia? Fatkeqësisht, dim që përdorimi i telefonave tek fëmijët është kohëve të fundit ndikim shumë të madh ka dhe teknologjia, fatkeqësisht është diçka që tashmë nuk mundemi me ikë dhe me largu komplet për jetës sonë për shkak se ka dhe dobitë e saj, mirë po në moshën e zhvillimit të fëmijëve, flasim në moshën 0 deri në 3 vjeç, në moshën kritike të zhvillimit të fëmijëve është shumë e rëndësishme që të ketë 0 kohë para ekraneve, domethënë asnjë minutë para ekraneve. Nga 0 deri në 3 vjet, as një minut para ekraneve, është shumë e rëndësishme. Është mosha që truri pranon informacione, është mosha që truri pranon stimuj të jashtëm, edhe është mosha që truri kërkon edhe fëmia kërkon të ndërveprojme të tjerat. Në rastet kur fëmia është para një televizioni ose një telefoni, atëherë ai ka 0 ndërveprime të tjerat, edhe si të zhvilloj gjuhën e tij përderisa ai nuk flet me askënd, ai vetëm shikon, është pasiv edhe nuk flet me askënd. Prandaj është shumë e rëndësishme që fëmijëve tu largohet teknologjia, fëmijët të ndërveprojnë me të tjerët edhe të zhvillohet komunikimi dhe zhvillimi i përgjithshëm i tyre. E përmendet stigmatizimin edhe e përmendet që paragjykimi është kogja i shpesht edhe vazhdan tjetë këto në shoqërinë tonë. Pse mendoni që është e theksuar kjo gjë ende dhe a mendoni që prindrit ndoshta hezitojnë për shkak të stigmatizimit për të paragjykimeve që të vinë edhe të lajmërojnë rastet ndoshta në periudha të hershme të diagnostikimit të një sëmundje logopedike? Po, prindërit zakonisht në raste të ndryshme mundet me ovonu për me bojë intervenimin e hershëm shkaku i stigmatizimit. Stigmatizimi zakonisht vjen si shkak i mos edukimit të mjaftueshëm të popullsisë mbi rëndësinë e një profesioni i cili ka ndikim aq të madh në moshat e hershme të zhvillimit të fëmijëve. Andaj, ndoshta përfshirja më e tepërt e profesionistëve në profesione me ekipe multidisciplinare kish me ndiku direkt në mënyrë
fëmijën se si bëhet edukimi dhe pranimi i vështirësive të cilat konsiderohen totalisht normale të fëmijëve të cilët mundet me i pas. Andaj, dua ta theksoj, intervenimi i hershëm ka shumë rëndësi për arsye se jep një hapësirë më të madhe për me intervenu dhe për me ndërhyrë në çfarë do vështirësie që fëmija e ka. Keni hasë në kësi raste nga ana e prindërve që ndoshta ju kanë drejtu me faktin që për shkak të paragjykimeve ose për shkak të fjalëve që nuk e kompru ma herët, mund të me nda ndonjë rast të tillë? Ka raste të ndryshme ku personat vetëm paragjykohen edhe nga familjarët e tyre të afërmt, ku e kanë të e cilat të paragjykime nëse mundeni me i përmend? Po e përmend në mënyrë tekstuale, je ka dënë me smu fëmin me qëllim, fëmija nuk ka kur gjë full kur t'i vjen koha, edhe pse fëmija ndoshta në atë kohë i ka 6 vjet nuk është totalisht jo verbal. Këtë fëmija kanë fol me vonis, po ja ka nis me fol me vonë, janë mite të ndryshme të cilat i konsiderojnë se janë fakte. A në fakt duhet me u bë intervenimi hershëm, sepse aspekti profesional i ndihmon në mënyrë të drejtë për drejtë që me i fitua ato aftësi që fëmija vetë se nuk i ka në aspektin e komunikimit. Por stigmatizimi dhe paragjykimet po i lajnë shumë brapa prindërit dhe po ngurojnë për me kërku mbështetje, jo vetëm nga logopedët, po ngurojnë me kërku mbështetje edhe nga profesionistët e shëndetit mendor, sepse familjarët dhe shoqëria i konsiderojnë si njerëz të çmendur, diçka e cila nuk duhet me bo, për arsye se çdo person i cili ka vështirësi, ka edhe persona kompetente të cilët munden me ndihmu dhe munden me ndihmu që me kalu sa më shpejt prej asaj situate. Mirë po, çka mund bëjnë prindrit në këtë rast, ndoshta në mënyrë që përpos logopedit, po ashtu edhe një ndihmë shtesë ose një metodë shtesë për me evitu këtë problem? Për me evitu problemet logopedike, ndoshta është gjithë përfshirja fëmijëve në ambientet më sociale, ku fëmija me qenë sa më i stimulun, sa më prezant në ambiente sociale, dërgimi fëmijëve në kopshte. Dërgimi fëmijëve në kopshte ndihmon shumë mirë që ai dhe ajo me fëmijët për rreth, me fitu aftësi të cilat një bashkëmoshatari tyre duhet me i pas në atë kohë, por gjithashtu prindërit duhet të jenë pjesë e sesioneve informuese, të cilat mundet me u mbajt nga shkolla, mundet me u mbajt nga shoqata të ndryshme, por të kërkojnë ndihmë nga profesionist adekuat, për arsye se edukimi ndihmon që me pas me pranu në mënyrë sa më të lehtë çfarëdo vështirësie që ne po kalojnë ata. A kemi raste të shumta logopedike gjatë periudhës kohëve të fundit? Në më na tregu kohëve të fundit, për krahasim me vitet e kaluara, numri i rasteve logopedike sa shkon e rritet, por përveç kësaj është mirë ana pozitive e kësaj është që prindrit janë pak më të informuar se kohët e kaluara dhe mandej kanë edhe më të lehtë që të bëhet diagnostikimi dhe trajtimi me kohë. Por për shkak të faktorëve të cilët më parë i përmenda, numri i rasteve logopedike veç sa shkon e rritet dita ditës. Është mirë edhe një anë pozitive tjetër që po shkon duke u rritur edhe numri i logopedëve për t'u bërë ballë këtyre rasteve dhe mandej që trajtohen në mënyrë profesionale këto raste, mirë po prap nuk është numri i mjaftueshëm i cili do të ishte i mjaftueshëm për t'i përfunduar edhe për të pas sukses tërë këto raste. Pse po ndodhin këto raste kaq të shpeshta, me na tregu ndoshta disa faktorë që ndikojnë që këto raste janë shpeshtu kohëve të fundit? Njëri ndër faktorët kyç është teknologjia. Vetë e përmendëm, njëri ndër faktorët kyç edhe kryesor është teknologjia, e cila pra për dallim prej viteve të kaluara është përdorur më pak, sepse ne e kujtojmë kur ne kemi qenë fëmijë, nuk është që kemi përdorur shumë teknologji, nuk është që kemi pasur shumë qasje në teknologji, ndërsa fëmijët sot kanë shumë qasje në teknologji. Prandaj përmbajtjet e papërshtatshme të cilat mund të hasen në teknologji, koha e pakontrolluar nga ana e prindërve, të cilët i lënë fëmijët tërë ditën pranë ekraneve, edhe ndërveprimi jo i pakt i prind me fëmijë. Domethënë koha kualitative prindërve me fëmijë është shumë e vogël. Domethënë prindërit ka raste kur kthehen nga puna dhe nuk është që fëmijëve të tyre u kushtojnë shumë kohë. Fëmijët qëndrojnë para ekraneve dhe mandej shfaqen probleme të tilla. Sa është koha ideale ndoshta për një fëmijë të qëndrojë para ekraneve, po flasim për mbi 3 vjet, sepse e kuptuam që 0 deri në 3 vjet nuk duhet të jetë në asnjë sekond para ekraneve, por ndoshta për fëmijët që në mënyrë që të informohen edhe prindrit, sa ndoshta është periudha ose koha më e përshtatshme dhe më ideale që të jenë para ekraneve?
30 minuta deri në 1 orë maksimumi, por edhe këto 30 minuta deri në 1 orë përmbajtja duhet të jetë edukative, përmbajtja duhet të jetë për fëmijë, edhe përmbajtja duhet të shikohet edhe të mbikëqyret nga prindi. Do me thënë 30 deri në 1 orë maksimumi. Brenda ditës. Brenda ditës, po. Plus, po flasim tek fëmijët të cilët tashmë kanë zhvillim tipik janë tipikisht të zhvilluar, sepse në rastet të fëmijëve që kanë vonesa gjysore ose ndonjë çrregullim tjetër logopedik, atëherë koha duhet të minimizohet edhe më shumë. E përmendëm që janë motra në fillim të emisionit edhe që kemi me ndalë pak edhe tek kjo pjesë. Tek pjesa tek bashkëpunimi ndër dy motrash. Më thuani si kush nga ju ose a zgjodhet të dyja fushën e logopedisë? E kemi zgjedhë të dyja për shkak se ka qenë pasion prej të dyjave, mandej kemi vendosur që dyjat me studiu logopedinë dhe mandej dyjat me punu së bashku. Është një profesion jashtëzakonisht i mirë që ju kisha rekomanduar edhe trinjve tjerë të cilët tashmë po mendojnë se çka me studiu. Logopedia është një zgjedhje e duhur. Prandaj ka qenë pasion edhe dëshire të dyjave edhe një zgjedhje mandeje të dyjave. Po, si është bashkëpunimi mes motrash, a? Cila është ma strikte, ndoshta kështu, ose cila është ma tolerante, kam përshtypjen që motra e madhe, po. Në aspektin profesional të dyjat jemi strikt, shkaku që është profesion shumë delikat, dhe andaj na duhet me qenë shumë strikt në aspektin e etikës dhe mënyrës qasës që kemi me klientin tonë, ndërsa sa i përket pjesës së motrave, në pjesën jashtë profesionit jashtë orare të punës, kemi paka shumë karakter të ngjashëm. Karakteret e ngjashme, apo sa është e vështirë nështë dhe sfiduese për juve me qenë bashkë edhe në ambientet punës edhe në shtëpi, edhe me ndonë nështë shumicën e kohës bashkë? Mendoj që është e kundërta, mendoj që është shumë avantazh, sepse njohemi njëra tjetrën shumë mirë si karaktere dhe kuptojmë saktë se cila do të jetë qasja e asaj në situata të ndryshme. Andaj Mirgenën e kam krah të djathtë edhe e kam si në pjesën e punës, si jashtë punës, është shumë lehtë me bashkëpunu me Mirgenën se është shumë profesional. Ja zjas dorën. Cila e bën nervoz më shumë njëra tjetrën, se pos momenteve të mira dhe të bukura është edhe kjo pjesa që zakonisht motrat edhe motra me vllajën, e ka një farë raporti kështu? Varësisht prej situatave tash. Varësisht prej situatave dhe për cilat teme. Për shkak të veshjes na i san kështu? Ajo dihet kështu. Mirë po, varësisht prej situatave. Domethënë, nëse po flasim për punë. Cila e dominon më shumë që e bën nervoz tjetrën? Zakonisht motra e vogël e bën. Po nuk do na me paraqitur trekana. Se do njëm i voglin shpe, unë zakonisht më thonë që ti na bën nervoz. Po refuzoj me pranu, andaj. Po refuzoj me pranu këtë sen. Menoj që fëmija e vogël në shpe në vesh me kriju probleme ose me pas shpenzime. Jo, unë menoj të kërë. Edhe detja në bashkan gjitët në këtë mendim. Nuk mirë. Jena pak ma të lastumë, është shumë e vërtet, po që nuk është e jena vish me shpenzu edhe me bo shërën në shpe. Na i shohin hajrin. Po, na i shohin hajrin. Edhe shërën. Mirë, Don, çka kemi për tënë tjetër, mu faktikisht më bëhet qefi që ju kisha sot, dhe po besoj që patëm një bisedë shumë të mirë, shumë të qartë dhe shumë sensibilizuese për gjithë ata prind në cilët veç se i kanë problematikat me fëmijët e tyre, ose edhe ata që nuk i kanë të ardhmen pse jo mos jemi të gjithë edhe unë e doni që jemi beqarë. Po, që në të ardhmen kur kemi fëmi me qenë të informuar, shumë faleminderit që ndatë këto informata shumë të rëndësishme për logopedinë dhe për këtë prindrit, po edhe për këtë fëmijët e cilët ndoshta përballen me këto probleme, po urojmë edhe përshpresojmë që ka me pas raste më të pakta tashetutje, meqense kemi edhe shumë logopedë të cilët po e ndihmojnë fëmijët për me i kalu këto probleme, edhe përshpresoj që kemi pas rast me u taku herave tjera këtu në emision. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Faleminderit shumë.